Ndërsa Europa po përballet me krizën e emigrantëve, Gjermania nuk përjashton mundësinë e pezullimit të marrëveshjes Schengen, që garanton lëvizjen e lirë në shumë shtete europiane. Ministri i Brendshëm Thomas de Maizière deklaroi për rjetin BBC se kjo marrëveshje rrezikohet nëse askush nuk u përmbahet ligjeve. Ai bëri thirrje britanisë të pranojë më shumë emigrant, në një kohë që vendi i tij ka marrë 800.000 kërkesa për azil vetëm gjatë këtij viti. Britania ka një rol special edhe pse nuk është pjesë e Schengenit, por të gjitha vendet e BE-s duhet të jenë më të ndërgjeshme për përgjegjësitë që kanë, deklaroi ministri. Në zonën Schengen përfshihen 26 shtete europiane, kryesisht pjesë e BE-s që kanë hequr kontrollet në kufi dhe zbatojnë rregulla të përbashkëta të azilit, por sipas ministrit gjerman, marrëveshja po rrezikohet nga vende që kanë dështuar të zbatojnë rregulloren e Dublinit. Parimet e lëvizjes së lirë janë vënë në rrezik për shkak të valës së paprecedentë të emigrantëve, dhe de Maizière kërkon një zgjidhje urgjente nga Europa, por ndryshimi i politikës së kufive të hapur të BE-s do të kërkonte ndryshim të traktatit.